shpejt i bërë turin të burë. E sa unë aty? E kam tip më me i bërë turin. E po ka ndryshu e tipi, se i 10 vjetë që e kam tip. Qa tipi ke ti s'ke tip? Mos më ngas mo buçkën ti, Jesse? Bravo, foli maja. E s'ke drejt, mos e bank mave. Mos e bank mave. Da, s'ka këme pas tip. E a kështë o gjithë, Jesse, në qëke? Po pra, më ka kuptoj. Qa është kështë cili me mija? Jo që është nga jo cili e saj me mija. Zdjo, zdjo. Po pra, sa bëjnë fire, sa bëjnë e fëtyrëm, sa qëke atë fëtyrëm. Së kam tjetër, këta kam. Jo që gjatë, ke shumë, po, jo që gjatë fëtyrëm. E po disa ka bime sot, po shkërë nuk t'i fajtë. Shumë dërëmë. I ka bërthua? Po. Buçkom, ke dal nga dora? Ke dal nga dora. Ka dal nga dora. Ka dal durshmi. Ka dal dursh. Buçkom, gjithë po e së bërës, gjëmë të mund të bjerë në shtetë të Mështetë të gjerëmë. Aaaa, sa e fuga, ja! Se dhe më të tjua, ja? Gjesi, qa keti, Gjesi? Fund të të taj. Qa keti, Mariana? Aaaa, ty, fund të shpaci, fështë të tërë. Mere buçkon dhe ha. Më ne dua. Si shkoti mështetë të gjerëmë. Unë e dua, pra ndaj e mbroja të. E di që fati ke të mështetë të gjerëmë. Për gati për dy modelet që dojë vim. Qa fumi? Po për të femra do një? Za kërë sona të More, unë e ti që dojnë meshku? Sa do ajo? Jo, nuk bërë mo. Ne ja ta haje të një. Po fiks të haje. Provosh pak krypë për kekja. Shampon të sytë mu. Qa të pak? Majonez, ashtë majonez, ashtë majtanoz, ja e i qunë, pa problem. Jo, jo. Qarë? Aaaa, e paske e të është e tretë e shkërë. Jo, jo, nuk e tretë ajë. Po pëse jo, me bëja mu, pëse ma merë dhe. Jo, me ju në të është e tretë. Jo, jo. Pra ne e sa është shu, jo për... Ola, për i këshin betur, ca. Mja. Në gjokë të, që du të përvej për krypë cilën? Krypë në supër. A këtë cilin, no? Jo, majdano, supës nuk i qatë tjetë, tjetë, për gjithë blokë. Jo, cilin o po, do t'ja i cilin. Jo, cilin Selenoja nuk më përqen. Jo, po Selenoja nuk e ka, vetëm jep lëngu të mirë, po aerë aromë nuk ka. Po, dhe kështë bërë e mështë të mirë, është e lera, me lera jo. Selenoja. Nuk ka kërë i fare. Qa, s'ka kri?